Lorenci merr një tjetër të dashur Kristit. Pasi i mori kesin, me sa duket Lorenci ka vendosur t'i marrë dhe ish të dashurën tjetër Kristit. Ndiqni videon deri në fund për të kuptuar se për kë bëhet fjalë. Këngëtari Lorenci Asrama në mes të angazhimeve ka gjetur kohën për të kaluar disa ditë pushimi me të dashurën e tij të re. Kudo po qarkullojnë disa fotografi të këngëtarit duke shijuar plazhin e Borshit me vajzën që i ka rrëmbyer zemrën. Në një prej fotova ata shihen të përqafuar, ndërkohë në dy të tjerat janë duke shijuar detin. Nga burime, bëhet me dije se vajza në fjalë ka qenë ishte dashura e Kristit. Kjo histori duket se po përsëritet dhe jashtë shtëpisë, pasi Lorenci, pas hyrjes së tij, bëri të mundur që Kristi të ndajë nga Kristi më një herë. Ai mori të dashurën Kristit brenda shtëpisë dhe në të njëjtën kohë edhe jashtë saj. Aludohet se ajo ka qenë me Kristin për një periudhë një vjeçare, por ka vendosur të ndahet nga ai pasi Kristi e ka tradhtuar. Ndaj dhe Lorenci nuk ka pritur gjatë për t'ju afruar dhe për ta bërë atë për vete. Nuk dihet nëse këtë gjë e ka bërë për inat apo është thjesht një rastësi. Lorenci është fotografuar dhe herë të tjera në shoqërinë po të njëjtës vajzë ku para disa muajsh po kalonin pushimet e tyre pranë livadit dhe drekuan me disa prej miqtë e tyre. Duke qenë se marrëdhënia mes Kristit dhe Lorencit ka qenë që ditën e parë tensionuar, mendohet se kjo gjë ka ndodhur në formën e një hakmarrje. Pasi Kristi arriti qëllimin të shkonte deri në finale, dhe shumë nga fansat e kanë cilësuar atë si djalë më simpatik se Lorenci. Por sërish, është mungesë e madhe respekti që për të dytën herë, Lorenci i merr ish të dashurat Kristit. Mendoni se Lorenci ka vepruar gabim? A e ka bërë ai qëllimisht këtë gjë? Komentoni mendimin tuaj.